sa ditë? U bën 4-5 ditë që na humbi jona. Kemi marrë shumë komente pa fond. Kur them shumë, nuk du të bëjmë si interesant, po me të vërtet mund janë me qindra dhe me mira, nëse gaboj, se nuk marrojnë kur atje në Instagram, edhe në TikTok pa fund, gjithandej. Kemi kthy përgjigje, po në përgjithësi njerëzve që kemi follow back, po dhe edhe tjerëve kemi kthy, desa po ishte e pamundur. Kemi marrë vendimin ta tregojmë me detaje si na humbi jona, kërkimet tona me detaje, edhe kryesorja vende ku e gjetëm, në shkëlqyer Zotit, që ishte, me fjalë paqe der, por ka qenë një aventurë nuk quhet, ku di unë, tragjedi, mos i ndodh kërkujt, por me këtë video du të tregojmë dhe ta lejmë dokument në YouTube që njerëzit mos paragjykojnë. Mund t'i ndodhë çdo kujt. I ka ndodhur çdo kujt, ka pas raste kam përfunduar edhe në fatkeqësi, qoftë larg, Zoti pasqyrojë në xhenet ato që kanë ndodhur, por unë nuk paragjykoj asnjë prind sepse jam vetë me gjithë mirën për 22 vjetësh prind e autizmit. Është një jetë të tërë, është çdo ditë, çdo muaj, çdo dekatë që janë sekonda nga rutina e përditshme, çdo njeri është shput, nuk mos gjykoni jo fëmijë prindet pa përgjegjësi, se janë 1 sekond punë dohet, siç do e shihni, siç do e shikoni edhe në shpjegimin tonë. Është një problem mish me fëmijët me autizëm, se atyre u punon mendja 24 orë te qëllimi që kanë, që duan të largohen, jona për shembull e kanë me markete, do të shkojnë në market. Edhe nuk e llogarit fare se është në mal, është në det, është në rrugë, është makinë fare, ka vetëm atë qëllimin e vet. Edhe i punon truri 1 muaj, 6 muaj, 1 vit, derisa ta arrisë. Jona është 22 vjeç, 3-4 herë na ka ikë nes, ta ka ikë 300 herë. Po gjithmonë e gjen mundësi me ta bë. Shqyr pa dëm, edhe mos i ndodh kërkujt, edhe neve mos na ndodh më, mos jeni parafusërishme. Po thelbi i kësaj është që nuk duhet me gjyku. Le të vazhdojmë tregojmë se si ishte historia, ngjarja, do mundohemi ta tregojmë të gjithë me video, aq sa do mundemi. Na ndiqni. Ne fillojmë aty ku filloi. Ishim duke u lanë det, jemi lanë mbi 2-3 orë, unë edhe Mira, për disa momente ju të ditë se Mira rrim pak në det, unë, Ana, Toni dhe Jona. Jemi lanë det. Dolëm nga deti, edhe Jona ka një fiksim që kur del nga deti, mendon që i ka kry plazhin. Me fjalë se fillim rrinë aty ke rëra, pastaj lahet dhe mbas lajrës do të shkojnë në çadër, heq atë badin që ne i përdorim dhe vesh rrobat. Mendon që e ka kry. Tashin dolëm nga deti. Jona ndjek këtë rrugë gjithmonë, jo ndjek dhe rrugë tjetër, po këtë gjithmonë. Mira ishte ke çadra, aty ku e shikoni. Kjo është rruga që ne na lidh me detin, sepse këto shkurret e mëdha është e pamundur të kalohen as nga neve, as nga Jona, as nga kërkush. Tu kemi një lumë të vogël, që kemi ca gura këtu sipër. Hajde ton. Këtë rrugën, me fjalë Jona para, unë mrapa, gjatë sa kohë thira dhe Toni, siç është tash me kamerë, pa ditë e thira, për ta lënë me Jonën. Edhe kam shoqëruar deri këtu. Kam lënë Jonën, kam lënë dhe Toni dhe kam hik prapa tek e Mira, ja, që duket distanca. Kam hik aty ke Mira. Edhe Anën ishte në det. Ana ishte në det. Me fjalë Ana ishte akoma në det. Edhe unë shkova ke Mira. 2 minuta, 3 minuta, 5 minuta, nuk e dim. Jona tentoi me ardh aty. Unë gjithmonë kur jam ke çadra, nuk rrik shumë e pamje nga deti, me telefonës në gjë, gjithmonë shoh rrugën. Sepse është kjo rruga këtu, është një rrugë makine tjetër që është shumë e largë edhe nuk ka asnjë lloj mënyre tjetër me dalë në det nga këtu ku jemi. E mora prap Jonën e solla këtu, thira dhe Anën që të vinte këtu. Edhe vetë u ktheva ke çadra. Në momenti që Ana ka ardhur këtu, ishte duke ardhur këtu, Toni ka dalë ke rruga tjetër dhe po shifte. Mu më dogji, se Toni tash me telefon me Free Fire, me këto gjërat e kalamajve, nuk është se du ta gjykoj se çdo njeriu t'i ndodh ajo. Na ka ndodhur neve mrena në shtëpi në Tiranë, jo më këtu në vend të hapur. Momentin me fjalë që Toni doli atje, unë dyshova direkte. Kur Ana arrin këtu, a është Jona, e pyeta unë? Jo, nuk është. Po llogarit tash sa duhet nga bregu, sa Ana ishte në breg fare me komardargu unë çfarë bënte. Nga bregu me ardh këtu Ana, kujdu, 20 sekonda, 30, 1 minutë, sa doni ju, se kam iden ta llogaris.
Jona, me fjalë e kuptova që hiku, pyeta Anën, me fjalë. Kur e pyeta Ana s'kishte arrit akoma këtu. Vjen Ana këtu, tha, e pan çadrën tim, tha s'është Jona. Pastaj aty fillon tromaksja, ankthi, gjërat sepse jo se s'na ka ndodhur tjetër, po ishte kësa radhe si herë e parë në jetë për neve dhe qoftë e fundit ishte deti në mes që me fjalë na futi të merrin. Pastaj puna parë që bëra, hajde ton. Nga këtu, puna pa pasaj që bëra, këtu ishte e pa mund ishte kalu se isha unë. Unë vendosa të shkoj të pyesa çiftin që do të tregoj tash i vendin, jo, tani mos e kthej se do shkojmë bashkë atje. Atje dhe Mirë si thash dile pyet këtej. Mira shkoi këtej nga ana tjetër. Unë shkova këtej me vrap. Në la dy largë mu këtu në rër ka qenë e qifti, ishte i huaj, nuk e dje, për kur erdhe këtu e kuptova. Kjo është rruga tjetër që mund të vish në plazh, dhe rrugë tjetër s'ka, jo e ngushta ku isha unë, edhe kjo. Edhe pyeta këtë qiftin, ato më përgjigjen anglisht, me dur, me kam, me shenja, ja shpjegova, jo tha këtu nuk ka kalu njëri në 30 minutat e fundit. Ajo ishte punë minuti, a kupton, po u sigurova. Pastaj kam vazhdu me vrap, hajde ton. Jo si në këtë moment që po ecim tash jo njerëz. Kur them zbath me vrap në përrër në bregura, gjatë sa rrugë kom pyet disa njerëz, gjithë thoshin jo, po prapa janë thi dhe smleta e meraku me shku deri atje në fund ke kthesa me pa me syt paktën, me syt e mi. Ndaloj qik videon. Kur kalova këtu atë ditë s'kishte njerëz fare. Erdha deri këtu se gjatë gjithë rrugës që bëra nuk kishte asnjë njeri në plazh. Këtu gjeta 2 vajza dhe një djalë. Kujtu njëra vajzë po laj. Jo, njëra ishte këtu, ato 2 ishin atje. Edhe i pyeta, ishin shqiptar, i pyeta. Thasha keni parë një vajzë me bati kështu? Tha jo s'kemi parë, njëra ajo që ishte këtu veç ta ndyri unë e njoh Jonën. Tha ju njoh dhe juve, tha këtu Jona nuk ka kalu. Si që shihni këtu distanca shumë e vogël, nëse s'ka kalu këtu, ishte kohë që unë vazhdoja më tej, se më ngrofi ai fjala se vajzë që tha unë e njoh Jonën, mos më do të shpjegosh, e ketë sigurt nuk ka kalu. Më atë kohë prap siç erdha me vrap shkoj për këtë çadra për nga Mira. Tashi vazhdojmë gjëra tjera. Mbasi mi thënë nga atje vi këtu me vrap, nuk diskutohet. Kërkoj Mirën nga çadra, Mirën nuk e gjeta nga çadra, edhe hodha syt këtej kishte më shumë veta se sot atë ditë dhe pash Mirën duke fol me telefon dorë, po u tregonte si duket mbasi ma tregoi Mira mrapa fotografinë e Jonës. Edhe u afrova aty dhe i bërtita, o Mira hëmi, jo tha se ka para asnjëri, s'ka asgjë. Aty u lemërisa fare më se gjithmonë ishte frika detit, ankthi ke deti. Pavarësisht se s'kishte asnjë. Tashin gjendjes thot ishte 100% që nuk ka hyrë në det, ai çifti ishte më duke rruga. Unë isha këtu, nuk kishte krajon aty të ndet, po nuk logjikoshin ato momente dhe gjithë aty ishte frika. Pastaj vrapoj drejt çadrës për të marrë çelçin e makinës, se makinën do ta tregoj pastaj kisha lënë
ke parkingu i një lokali atje. Shkoj kërkoj qete, shkoj vërdal edhe i traumatizum, nuk e gjeta. Vi këtu, i bërtas mirë si pys për qelsin, më thot që ke jastiku, kemi një jastik në këtu, që e mbajmë, hapa jastikun, mora qelsin, edhe nisim drejt parkingut. Tani vi këtu ke parkingu, makinën për momentin e kam tu, e kam pas me i vend tjetër. Këto gjitha kanë qenë me tenda, me lamarina, me copa, po kjo tregon që stuhia i ka shkull gjitha. Marr makinën edhe nisim drejt Lukovës. Këtu miq ndaloj, sepse në një nga ato kthesa që kalun përpara, deshu përplasa me një makinë, edhe frenova pothuajse gosh frenova, ndalova këtu, më lodha veten, edhe në ato momente po ju tregoj çfarë mendova. Mendova këtë, qim ryj kontrollin, ryj qetësinë, ec më avash, sepse mund përplasesh, mund prish makinën dhe nuk do kesh mundësi më me kërku jona, sepse territori, siç po e shihni, siç e pat dhe do e shihni, është distanca shumë e largë dhe në këmbë nuk do e arrija dot me fjalë t'i bëja gjithë këto kërkime. Më lodha veten edhe vazhdova, nuk është se ula shpejtësinë në ekstrem, po më i kontrolluar. Më lodha veten dhe gjatë gjithë kohës që ecja rrugës i folsha vetes. Vazhdojmë. Këtu, kur erdha nga Buneci, po vija nga Buneci, gjeta Tonin. Toni po qante dhe po ecte kom zbath. Ndalova, ai pe jonën jo se pash, unë e kuptova që se pash. Edhe i thash aty makinë, Toni thonë të qante, jo nuk hyp makinë, do ikit kërkoj në këmbë, jo, i thash unë se e bëra unë makinë, do t'y bësh makinë. Pastaj fillova ti bërtasem, e quja pak si fajtor. Tonin, me fjalë unë isha në nerva e sipër, nuk ishte normale, jo, po kjo kështu vepron çdo njeri mendoj unë, në nerva e sipër do të gjej fajtorin, se ishte dram shumë e madhe, ishte, me fjalë ne mendonim gjithmonë më të keqen, hypi Tonin makinë, pastaj vazhdum rrugën, gjatë kësaj kohe Toni qante me të madhe, thonte o Zot ndihmoj jonën, o Zot ruje jonën, unë i bërtisja, them drejtën tash. Unë i bërtisja, i përjonën e kujdes që sa ishte aty, e ruje, mos luje Free Fire, edhe gjëra tilla, përplasja këtu doan ke makina, fillova tu i bërti Tonit, bërtisja për anën, bërtisja për Oltën, për Ledin, me fjalë i bëja gjithë fajtar. Kjo s'është e mirë, po kështu veprova, nuk e di, njeriu kur humb kontrollin, qa nuk bën. Pastaj llogarispit prap vazhdoi të ecë si i çmendur. Toni vazhdon të qante. Në një moment pastaj i thoja vetes qetësohu, që të logjikosh, që të kërkosh mirë. Ka të shpresat po humbin, shpresat po rrugë, det se gjetëm, këtu se gjetëm. Në fjalë çdo gjë po vinte po bënte sa më shumë tragjike. Nuk e di, mendoja çdo lloj gjëje, çdo lloj opsioni, mendoja gjithmonë të këqija, kupton, gjërat më ekstreme. Nuk e di, nuk shpjegohet me fjalë njerëz, nuk shpjegohet me fjalë,
gjendja emocionale opa, e atyre momenteve. Edhe tashi, më ka nuk e qava ditëm të e qa tashi. Sa do kartën, nuk e di tashi. Hangri një godit një makina, po varet të neqen tashi, s'kemi qa bëjmë. Gjithë kjo rrugë me të bërtitme, me të luritme, me lëllë gjëra, qa si thoja tani, të gjitha si vënd shkarkimi, për shkarkuat të keqen që kisha akumulu gjithë tyre kave, arve. Pastaj ishte kjo rruga këtu, e bëra deri në farvendin 100 metra, po ishte shumë e keqe si rrugë, shumë e mbulume, jo e keqe për makinën, po e mbulume nga pemë dhe rruga me fjalë siç po e shifnin përballë, jona kur nuk devijon nga rruga kryesore me fjalë që të marrë këtë kthehet gati 180 gradë. Edhe nuk mendova që mund të ketë shkuar ndej, po mendoja për një rrugë tjetër që do e shikojmë tashi. Rrugën si që ngjoni makinën, shifeni si është vetë. Me kushja në gjënë. Kjo është rruga devijimi tjetër që unë e mora bashkë me Tonin për ta parë, që është gati një kodër në krahun, me ku shohim detin, krahun e majt të çadrës tonë, është një kodër shumë e madhe, që këtu jemi në maj. Mendova që mund të ketë ardhur këtej. Jo mendova, s'kisha rrugë tjetër, do kontrolloja gjithçka. Edhe atë ditë po të njëjtën gjë bëra, gabova ke kthesa, se ishte shumë kthese fortë. Dhe nuk e dija si rrugë kisha ardhur ndonjëherë. Vetëm po hyja një herë për të kërkuar jonën. Pastaj këtu është një gungë shumë e madhe, nuk e kaloja dot me makinë. Doja të dal, me fjalë as 20 metra duke deti, doleja të dal. Erdha deri këtu, pastaj u kujtova që aty do shoh detin dhe nuk do u ktheva mrap shprap, se nga deri këtu se pam, u ktheva mrap shprap se nuk doja shoh detin, se për zotin mendoja, themi drejtë tash, mendoja shoh detin, nëse shoh jonën, me fjalë mbi det, që nuk ndodhi dhe shqyr zoti që s'ndodhi, mos i ndodh asnjërit. Ka kisha frikë të shoh detin, thjesht më vetë se mos ta sqaroj, mos ta bëj shumë dramatike. Kisha frikë të shoh detin edhe hypa prapë makinë. Edhe këtu nuk kisha vend ku ta kthej makinën, kam ecë mrapsh, nuk e di në ato gjendje se si kanë shpëtu këto pasqyret ja dhe tashi pa u kthy, nuk e di. Nuk e di si jam, ka ditë s'kam ecë para mrapa, e kam bo me të paren. Nuk e di se si. Nuk e di, po kur thonë ka Zot që të ndihmon, ja tash s'po e kthehet dot. S'po e kthehet dot tash ire. Duhet me kthy parç. No, rregulloj që ka të pasyrën aty, afro e këtej. Se si kam kthy mrapsh atë dite, nuk e di, po do kam hyrë nëpër ferr, do kam hyrë nëpër ferra keq fare, pa dhe se si e kam bërë. Me fjalë trosh mohabeti dhe Zoti na ka dashur ditë që kam bërë gjitha të shmenduri, pa ngec mas i vend. Zoti, vetëm Zoti mund të bëjë të punë, se s'ka mundësi. Ja, tash në gjendje normale, i pa nevrikosur, i pa hutuar, nuk e ktheva dot. Ja, ndërova erdha këtu që e ktheva.
Basi vi nga parkingu këtu ke stani, vazhdoj për drejt plazhit për të kërku mirë, se mira nuk ishte në çadër. Ma e mend që erdha këtu ke çadra dhe s'ishte mira, eca dhe pak me tutje. Mira ka qenë diku matan ati drurit atje, edhe e pyeta dhe kur më tha Mira jo, aty vura durët në kokë, edhe Mira durët në kokë, ku diun, vinte çantës, qaja doja të ruaj kontrollin, nuk e dija çfarë të bëja, po e mlodha veten, thash ti ke dhier për ke marketi se ndoshta kur kam ardhur nga Buneci, më që erdha në Lukovç, që erdha këtu, thash ndoshta se kam parë, ose jo na ka deviju me një rrugë dytësore, nuk kam qenë i vëmendshëm nga hutimi nga këto, edhe vrap ke makina dhe u nisa prap drejt për ke marketin Lukov. Mu kap, marr makinën edhe nisëm prap për ke marketin Lukov. O miq, në moment që arri këtu, me fjalë, kjo është hera 2 që unë nisëm për shku ke marketin Lukov, dal këtu, se kisha këtë zonën poshtë, edhe bërtas, po nuk e di sa herë kam bërtitë dhe me sa zët lartë kam bërtitë, jona, edhe prisha në gjë një rakim, pastaj u kujtova për një moment fika dhe makinën, se thash zhurma makinës ndoshta nuk më lejon, thira prap, mbajta dhe frymën për, me fjalë mos e merrsha frymarrjen e kisha shumë të shpesht, që me fjalë mos ngjoj në një nga ato sirdipi që bën jona ose përgjigjen në mrekulli, me fjalë nga jona, nuk ngjova asgjë, pastaj prap vazhdojmë rrugën për shku ke marketi. Tash jo njerëz, vi këtu ke ky marketi, mini market Lexon që është këtu në Lukov. Edhe si zakonisht u rinjizojnë që gjithmonë ne bëjmë pazarin këtu. A ditë ishte djali veti i vogël, se i madhi është atje për lanë makinat. Mbasi e pyeta e kërkova telefonin, mora në telefon Mirën, e pyeta me fjalë gjetë gjë, tha jo s'kemi gjetë asgjë se ka para asnjëri, thash urgjent bëj story në Instagram, TikTok, postim, dhe mërë policin, Mira më tha që policin e kam lajmëruar, bëj këto tjera, tha po unë s'di, thash thy Anës, tha jo Ana ka ik duke kërku në për plazh, thash gjej njëri, bëj çfarë duash, thash bëj story urgjent, se u bë koha gjatë, edhe u tmerrova me thënë drejtën. Pastaj vendos shkoj prap poshtë. O mish, momenti që i kuptova që si ishte jona, gjëja e parë që kam marrë rrugën që u kthye, që erdhëm domethënë nga lart, e po meja rrugën se mendova se jona mund shkonte në market. Kam ecur një 10 metra edhe jam kthy pasi, kam thënë vetes më çfarë po bën. Ktheu në deti është më i rrezikshëm. Kam ardhur gjatë kësaj kohe çimi mori çelësat e makinës, iku te lokali se kishte lënë makinën në parkim, edhe ka bërë gjithë rrugën nga lart për të parë, domethënë ka ardhur nga lart poshtë për të parë ishte jona apo jo në rrugë. Unë kam shku deri te lokali. Kam pyet çdo njeri që ishte, anglisht, shqip, i kam bërë gjuhë të lëmë se isha në tension, isha në siklet, gjithë ato më kanë mirë kuptu. E më ka bërë përshtypje shumë të huaj që ishin shumë social dhe më vinin nga pas, më ndihmonin, më thonin na tregonte një foto në gocë se këte janë ande. E si përfundim, marr rrugën të vi prap këte jo. Kur vi këtu, kam ecur deri këtu, ishte shoqëruar me një zonjë nga Gjermania me vajzën e vet. Ndërkohë i shoqi kishte marrë tonin për dorë dhe kishin shku deri poshtë te resorti në fund. Se i vinte keq për tonin nga që qante toni. Ajo zonja më ka qëndruar shumë pranë dhe e kam urruar me shpirt zoti jashtë përbleft. Po vinim të treja këtu, unë, ajo zonja dhe vajza vet. Ndërkohë ishte një çift shqiptar dhe më tha ajo Gjermania, tha do t'i pyesësh edhe këta, po, i thashë mirë, tha ndërkohë unë po vazhdoj me vajzën, po ikim tutje.
Jam dalu, i kam përshëndet këto të dy të rinjt edhe i kam pyet. Mos e keni parë gjë vajzën time? Ajo goca tha jo, tha ishte dhe i shoq këtu, tha nuk e kemi parë. Ashtu a tregoj edhe një me foto, a tregova foton e Janës. Jo, edhe ai djali foli me siguri, ne tha kemi 4 orë këtu, nuk e kemi parë. Thash, je i sigurt? Po, jam shumë i sigurt. Domethënë, nga kjo ana këte 99.9% isha edhe unë e sigurt me fjalët që më thanë ato me sigurinë që më dhanë që Jona s'ka kalu. I falenderoj, kërkoj një gotë ujë se po më tha e fyti nga ankthi nga sikleti, ma një gotë ujë të ftohtë nga ato, edhe nisem. Sa bëj 4-5 hapa më merr çimin telefon nga marketi. Edhe më thot Mia, thot ti ke telefonin dhe publiko story në Instagram dhe në TikTok se na ka humbur Jona se s'po e gjej. Unë ndërkohë isha lidhur me policinë. Isha lidhur me policinë e Himarës, ato vazhduan kërkimet. Kur bëj 5 hapa unë, kur më thot çimi këtë telefonat, unë le që s'di një me bës story, po dhe sikur të dija në ato momente s'më punonte as logjika, as duart, as që ishte një tension, një frikë e madhe. I friksosha shumë detit o miq. Si përfundim kthehem prap të çifti këtu dhe u kërkoj, ju lutem, u them, më ndihmoni pak të publikoj një 2 story se nuk i bëj dot. Më ndihmoj ai djali dhe ajo goca ishin shumë të mirë dhe i falenderoj nga zemra. I publikuam të 2 storyt dhe jam nisur. O miq, nuk e keni idenë o miq ku e kam bërë këtë rrugën. Është një rrugë atë nga 2-3 minuta në këmbë, po aty sikur isha vetëm unë dhe Zoti i lartë, mos kishte këmbë njeriu se është pak rrezik nga që bien gurët nga lart dhe nuk para vën çadra. Nuk e keni idenë ça lutesh i kanë bërë Zotit. Jam lut me shpirt, si lutja një nënë nga fundi zemrës, nga fundi shpirtit, o Zot, ma ruaj vajzën. Edhe kur shitja dalgët e detit, nuk e di, më vinte kisha një frikë të papar, po kisha dhe shumë besim të Zoti. Kisha një siguri dhe jam lut me shpirt, kam thënë o Zot, lutem, ti që mi ke dhuru këto fëmijë të lutem i ruaj deri në fund, edhe Jonën. Jam lut me shpirt, o miq, edhe shqyrën në fund e gjetëm shnoshë mirë. Ndërkohë jam kthyer, pastaj kam hecur, aty takohesha edhe me njerëz. E prap s'po gjende Jona, prap ankth, shkoja lart e poshtë, nuk e di nga e kam bërë rrugët, nuk e di nga kam hecur, nuk e di nga kam hedhur këmbët. Po, nuk e di, do vazhdojmë, do ta tregojmë se është merr me sy. Pasi vihën e dytë që kthehem nga marketi, ndaloj edhe një herë këtu. Edhe bërtas me të madhe Jona, ku nuk e di, 3 sekonda, 1 minutë, 2 minuta, nuk e kam iden. Fik dhe makinën si ishe bërë atë që parë, prit që reagim, nuk ndodhi reagim. Pastaj vendosa që rrugës poshtë ka devijime, ti marrë me radhë. Hajde ti ndjekim. Tash i vazhdoj dhe nga që e kisha bërë me fjalë një herë, atë rrugën komplet, tash që u ktheva nga marketi vendosa të kontrolloj rrugët dytësore të gjitha një për një. Se nuk kisha me fjalë çat, me fjalë i bite hera dytë, Jonës po e shikoja, nuk kisha çat bëj më me fjalë ndet, me fjalë nuk e kishin parë njerëzit, vendosa të kërkoj rrugën e dytë. Me fjalë të kërkoj rrugët dytësore, jo rrugën kryesore. Rruga si që shikoni, që është shumë e keqe me kaldrëm me burtë lëdhe, por tash i bëj normal, po ditë edhe imagjinojni vetë, më ka rujtë Zoti si nuk kam qasë të kartin, po nga që e kam bërë disa herë dhe e dimi fjalë ku do ta bë gamën, ku do ta ndjek rrugën, edhe e kam bërë mi shpejtësi që për Zot, vetëm Zoti më ka rujtë, nuk po them se jam shofer i mirë, po vetëm Zoti më ka rujtë që unë gjeja Jonën. Se nuk ka shpjegim tjetër ta bësh të rrugë me 50 me 60 në orë. Edhe mos dëmtor sa të karti. Telefoni kur nuk e tregon se sa e vështirë është kjo rrugë. Vetëm ato që kanë bërë ose vendalit e dinë. Kjo është rruga e parë që devijon nga rruga kryesore që ne kemi ardhur.
Edhe unë tashti e kam bërë një herë, po prapë se ma i mënë shumë mirë, po atë ditë se kisha ide fare si është kjo rrugë dhe llogarisht një shpejtësinë tash që kam qenë. Po mundohen ta imitoj, po prapa ditë e kam bërë shumë shpejt. Jo kaq. Shumë shpejt. Me këtë llogarit ta bësh këtë rrugë kështu, pa e di se ka gur, s'ka gur, me një shpejtësi 2 fishin e kësaj që po e bëj sot. Po mundohem ta imitoj, po është e pamundur, atë ditë nuk e di. Vetëm Zoti më ka rujt. Deri këtu rruga nuk shkonte më. Unë ndalova këtu. Është një rrugë këtu e vogël se nuk shkonte më makina. E kam dek deri atje në fund. Edhe kam ngërthit jona me të madhe. Ndalova, mora frymë thellë, mbajta frymën, ngjosha zhurma, nuk ishte asgjë qetësi. Jam kthy dhe edhe kam vujt shumë këtu për të kthyr. A ditë e kam vujt të merë, se tash i pas këna ca gur. A ditë nuk e kam bërë si që bëj tash që heq gurët. A ditë bote makina bam, unë vetëm hecja. Edhe nga i thoj e vetë rry kontrolin se po të nges makina po bi bosht, nuk kisha hallin se po bi bosht. Kisha hallin se po nges makina dhe nuk vazhdoj do të kërkimet. Vetëm këto gjëra mendoja. Unë nuk e di si po e kthej tash, po dite e kam kthyr shumë shpejt. Po e njëjta gjë është, ja. Ja, e ktheva më në fund, po ditë e kam kthyr shumë. Edhe në moment kur shfleton në këtë çadra, kujtova më të për këtë rrugën që e bëra pak edhe nuk shkova deri në fund, se kjo kishte ngele vetëm mundësi. Unë ktheva dhe herë, kishte ngele vetëm shpresë. E vetëm shpresë kishte ngele kjo rrugë, edhe një rrugë tjetër. E kisha në plan, se s'kishte lidhje fatikisht me rrugën kryesore. Tash dua të tregoj si e kam bërë unë, është e pamundur me t'tregu si e kam bërë këtë rrugë. Llogari që unë se njihja këtë rrugë, s'dija se ishte qysh ishte. Se kisha idenë qysh ishte. Ja, tash ti e preka, a ditë se preka. A e kupton që kur them ka një muzë, a ditë s'preka asgjë, bab. Mu duk të rruga autostrat. Autostrat mu duk të rruga dite. Ja,
E kuptoni ku kam hy unë atë dite? Me një shpesi 2 herë sa kjo. Se edhe logjika filloi të më humë, e kuptoni që kishin kalu 2 orë, 3 orë dhe unë nuk e kisha gjetë janën, deti ishte në mes, e kuptoni që gjendje isha unë edhe gjithë familja, po flasë për vete. Dhe Jana ishte ull mu këtu, ja, s'ishte ull tu, ishte ull mu këtu kam kryq, mu këtu, ja, ke ky sheshi. Dhe Jana ishte ull kam kryq mu këtu, kishte heq tutat, i kishte vënë këtu dhe ishte ullë se këtu ka ca gjëmba që edhe tani po e ferrojnë tashi, që është plot rruga, edhe unë isha zbatha dite, me fjalë të merë, ku në pjesë që kam bërë rrugën, gjak kamët, nuk i ndjeja, me fjalë normal që mbezdisin dhe ashtu, po me fjalë dhimbja shpirtërore mund të dhimbjen e trupit, ishte ullë këtu, kishte heq tutat, i kishte vënë takë, se nga që su ullte dot me bathje, me fjalë në takë, edhe rinte këtu. Pastaj nuk hypte në makinë, më thote mu hike me shapkat që unë të hypi në makinë. Hajde hyp, me fjalë 5 minuta dhe minuta, mëndja më thonte, me fjalë marrë telefonit, lemre mirën, pastaj u kujtohen që unë telefonit se kam mira. Me fjalë më shdashja 5 minuta, 10 minuta me bind që të hyje në makinë. Mu mundova herë si me forcë ta hypi shpejt, se gjithmonë mendoja mirën edhe kalamaj që t'i lemrojmë, se në këtë moment isha vetëm. Me fjalë, kjo është historia, hypë makinë, por prapë momenti më i bukur është kur takohet Jana me mirë. Tani ky është momenti që ne takojmë mirën, unë ndaloj makinën. Gjetëm Janën, zotë shqyqyrë, drita ime ti. Jana kemi makinë aktualisht, kur po bëjmë video. Tani, isha bashkë me Anën. Po ecnim kuturu dhe mu duk si kur vetëm të kjo rrugë do t'a gjeja atë zgjidhjen e vetme, do t'a gjeja Janën. I thashë Anë, hajde ngjitemi të dyja bashkë. Babi është tu kërku Janën me makinë, do zoti do t'a ketë gjetur. Kur po ngjisa këtë rrugën o miq, me thënë vetëm më ishin prerë këmbët fare, emocione pafund, mendja nga nuk më shkonte rreziku, e mendoja në gjitha anët, por besimin në Zot e kisha shumë edhe nuk e di, kisha një siguri të brendshme, thosha inshallah Zoti do ma ketë rrit gocën. E dëgjoj zhurmën e makinës. Në atë kohë me vete, bile i thash dhe Anës me zë, inshallah është babi dhe inshallah ka gjetë Janën. Kur shoh unë, po vinte makina poshtë, edhe gjithmonë sytë të shoferit si kisha fare, vetëm shifja të sendilja pas shoferit dhe a është apo s'është Jana, se gjithmonë Jana ulet pas çimit, gjithmonë aty e ka vendin. Kur kam parë që ishte Jana, nuk e keni ide no miq, qa gëzimi aty kam qenë vërtet lot gëzimi edhe lot falenderimi ndaj Zotit, kam thënë o Zot, shqyqyr që ma rujt e gocën, shqyqyr që e gjeta shnoshë mirë, edhe nuk mbaj mend fare se qa kam bërë, domethënë kam hecur, kam hapur derën e makinës dhe vetëm kam qarë me lotet i kam thënë, oj Jon, pse më bia ime u largove nga mami, shqyqyr, nuk e di, ças kam thënë, fjalë, emocioni pa parë, mish nuk shpjegohet dot me fjalë, nuk dua të çaj tani se vërtet është gëzim. Vërtet gjithë kjo video që ne kemi tregu sot ka shumë qëllime, janë një sër qëllimesh bashkë, po kryesore është që jemi në dorë të Zotit, o miq, dhe Zoti na i ruaj sidomos këto fëmijë. Unë lutem çdo ditë për Janën time dhe për gjithë Janat kudo që janë gjithë botën, të i ruaj Zoti, se ne vërtet bëjmë më të mirën për ta, vërtet mundojmë të jemi vigjilent, po ka momente që na zhduken nga sy, ka momente që nuk jemi 100% aty vigjilent për ta, se ashtu është rutina, ashtu janë hallet, ashtu janë probleme, dhe në sekond të rëshkasin, se nga që e kanë mendjen vetëm për të ikur, edhe në moment ta bëjnë gjëmën. Po shqyqyr Zotit na i ruajti, edhe gjetëm shnoshë mirë, ku e kemi gjetë, ku e kam parë në rrugën tani që ma tregoi çimi, ishte pa mundur dhe pa besueshme që Jana mund të kthej, mund të marrë një rrugë të tillë, po ja që ndodhi. Gjithë ato që janë atë ditë nuk kanë ngel njeri pa na shkruajt në privat, pa na marrë në telefon, pa
pa na qëndru pranë. Edhe një herë dua të falenderoj çiftin nga Gjermania bashkë me vajzën që na qëndruan pranë. Edhe një gjë desha të them më miq, kur unë kam hyrë në makinë me Janën, po este makina dhe ndërkohë ai çifti gjerman bashkë me vajzën po vinin lart se dëgjuan zhurmën e makinës. Edhe ajo zonja nuk më harroi derisa të des, ma bëri mua me shenjë gjas me e gjetët. Po i thash unë e gjetëm dhe ka ardhur, më është dukur përqafimi më i ngrohtë gjatë gjithë jetës time mbas gjithë asaj që kalova, më ka përqafuar ajo zonja aq fort, më ka puthur në faqen të dyja faqet, ka shku ka puthur edhe çimin, e ka përqafuar edhe e ka puthur në faqe dhe ishte zonjë shumë e mirë dhe e falenderoj nga zemra. Edhe këto dyja çeket, nën e bi që kemi afër, dhe ato më kanë suportuar shumë, më kanë dhënë telefonin e vet që unë fola si në fillim me policinë se telefonin e kishte Ana, ishim hallakat gjithë duke kërkuar Janën. Edhe mu gjendën pranë, vajza e saj ka dalë në breg të detit duke kërkuar Janën. Ajo zonja po ashtu më rinte pranë mua, më ndihmonte mos u mërzit, më jepte kurajo. I falenderoj nga zemra rreth parë, falenderoj të madhin Zot, pastaj gjithë njerëzit që na u gjendën pranë, falenderoj edhe burrin që i punoi mendja dhe shkoi te ande dhe gjeti Janën. Edhe falenderoj gjithë vëlla miq. Qoftë hera fundit, nuk e di, po edhe po ndodhi në herë tjetër, Zoti na e ruaj Janën. Shumë falenderoj të gjithëve. Nuse, çoko krem. Buzët me çoko krem. Ja o miq, të bukurinë e gjetëm, na e fali Zoti, inshallah na e fal gjithmonë. Jona puçi pak shokët. Puçi aty shokët. Shokët shumë me dorë. Me dorë, kështu. Kështu me dorë. Puçi pak me gisht. O drita ime ti. O nuqqa ime ti. Bravo.